Mirëdita, përshëndetje Ministrisë së Bashkëve, ju në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, në një transmetim maraton dedikuar procesit zgjedhor për Bashkinë e Himarës, por shohim së pari ngjarjet kryesore deri në mesditë. Sot qytetarët e Himarës japin fund sagës 15 mujore të drejtimit të bashkisë, teksa qeveriorës 7 janë drejtuar kutive të votimit për të zgjedhur mes Vangjil Tavës, Partisë Socialiste dhe Pedro Gjikurisë, Koalicionit Bashkë Fitojmë. Deri në orën 11 pjesëmarrja në votim ka qenë më shumë se 17% sipas të dhënave të KQZ-s. Sipas organizatës Omonia, mbi 6000 qytetarëve u privohet e drejta për të votuar pasi u skadoi karta e identitetit dhe qeveria nuk nxori akt ligjor për t'i lejuar. KQZ-s sqaron se nuk është organi kompetent për shtyrjen e fateve të vlefshmërisë së letër njoftimeve. Pasi votoi në Palas, Vangjil Tava uroi që procesi të bjoiqe deri në fund dhe himariotët shkojnë të ushtrojnë drejtën e tyre. Pedro Gjiguria votoi në Dhërmi e tha se trajtimi i qytetarëve ka qenë i diferencuar, por është i bindur se do të fitojë. Nga Burgu, ku ndodhet i dënuar për shitblerjet votës, Fredi Beleri u bën thirrje minoritetit grek, marrin pjesë në votime për të shkruar historinë në këtë betejë të fundit për të drejtuar Bashkinë e Himarës. Në Rinas është shënuar një rekord sa i përket numrit pasagjerëve që kanë hyrë në vendin tonë në muajin korrik. Kryeministri Edi Rama në një postim tha se vetëm në muajin korrik numri i hyrjeve në Shqipëri i kaloi 1 milion. Deputeti socialist Erion Braçe shkruan se prodhimet e buqëve shqiptar janë të sigurt. Alarmet në Facebook të një gazetari që kohët e fundit është shfaqur si influencer TikTok-u, Braçe thotë se janë sabotim ndaj produkteve vendose. Atletja Luiza Gega nuk ka arritur të kualifikohet në finalen e garës së 3000 metrave me pengesa. Gega regjistroi kohën 9 minuta 27 sekonde 41 dyshindat në këtë lojë olimpike. Shqipëria mban shpresat tek mundësitë që garojnë në datat 8, 9 dhe 10 gusht.